Ndërkohë, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, i cili e ka përgëzuar, siç thot, ushtrinë në vendit të tij më saktësisht këmbësorin, për siç ka shkruar vet Vučić, sigurimin që ja bën kjo njësi kufirit mes shtetit të tij dhe Republikës së Kosovës, të cilin kufi kryetari serb i referohet si vetëm via administrative drejt Kosovës, e jo via administrative apo qysh është në fakt kufiri me Kosovën. Këmbësoria ushtrisë son me profesionalizëm po përmbush detyrat në parandalimin e kërcënimeve të armatosura dhe vijës administrative drejt Kosovës, si dhe kontrolën e zonës sigurisë dhe asaj toksore, tha Vučić, të shtunën njofton në zyra ti. Kosova dhe Serbia ndajnë një kufi që është i gjatë më shumë se 360 km. Para një jave, si që raportoi Klan Kosova, BE-ja thiri Beogradin që urgjentisht të mbyll rrugët ilegale në kufi me Kosovën dhe që ekskluzivisht të siguroj që hyrje daljet për aty të bën vetëm në përmjet pikave zyrtare, kufitare.